Pse? Na mu përna komune me kesh të mditën. Pse? Me qesh të mditën nuk më vjen, po... U, edhe mu më vjen, me ty. Ti në rregull e dy s'ti e dy. Po, nashta as mu s'vjen, po me ty po. Po, mu nuk më vjen me qesh me ty shumë. Se kam një muhabet se prit të ndez dritën. Dale, tash. Se kam një muhabet serioz shumë me juve. E kam me ju fansat e Kingit, e Gjestit. Nuk u ngopët duke sharë atë çupë. Egli, nuk u ngopët, e? Nuk u ngopët fare duke sharë? Ajo kështu, ajo ashtu, ka hyrë të sulmoj Gjestin. Sikur ta ndajmë dysh Gjestin. Pse ta ndajmë dysh, a? Pse ta sulmoj çunin ajo? Pse ta sulmoj çunin ajo? Ku t'ja fshehë ato emocionet ajo? Mua në që ndikum që këtu janë, apo juven? E do, e do, po lërë që bën si fyçk, si fyçk bën, gjoja se do, e do, e po do, ka filluar të lexoj veten, e do me karar, gjella me kripë, kripa me karar i thë muhabetit.